in tre momenti in l'Italia del Tomori. Në pikërisht Myzeqarit Bali e kanë në kontrol, një kundër një David kërkon të marrë fundoren, e mbron topin, e pason tani te Kali Nani, shikon zonë dishës vazhdon aksioni, mundësi kundërshtimi për skuadrën e Tomorit, me David Olaoye e ka shansin tani, hapet në kraun e majt, Dushku, topi në kraun tjetër, mund si është këllqyër, ndjekim këtë pas, por ta është bosh goditja dhe vjen golli dytë me Fejzajn. Olaoye. Dërim Beci, e pas Qaqo, një afkmi për Olaoye, dalin në tajet e të mori, këtë pasim për Laval, Laval, brenda zonës, Laval, godit. Shojmë edhe njerë, a i pasimi Olaoye për Laval, dhe në fund Erlis Frashëri ka ndërhyrë mjaft mirë. Shpëtimtari Korçan. Pjesën e dytë shmang për një moment Shani, vazhdon të jetë me topin zotrin lojtarët e Tomorit, kërkon Godasi, nuk arrin Godasi. Solomon. Olaoye. Gjithnjë Olaoye provon të kaloj vetë, dalet në mënyrë të parë. Shaqe nga e majta. Olaoye. Niset Laval për të shkon topi, Laval brenda zonës. Skuadra e Skënderbeut çojmë edhe një herë, ky është momenti. Shumë i dyshim edhe ky moment e vështirë për të kuptuar. Edhe Lala. Ka pun me Sefon, futet brenda zonës, lojtari i Tomorit, Salomon, me kohë. Kërkon të kaloj vetja, del për një qast, atë detola, futet në zonë, mund të pasoj tani, kjo të këtë vijim dhe ka shënuar Tomori. Qojmë këtë dalje të Tomori, Dushkaj. Salomon. Sori Salomon top tokazi. Në moment të përpara skuadra e Skënderbeut arriti të me dy gjitë nga këndi. Çat. Olaoye. Alina. David, protector. Para. Topi gjatë. Ola. Topi gjatë. Provon sërish të skuadra vendese e Olaoye ul për Çaço gol. Shohim edhe një herë Olaoye e ul për Çaço në djathtë e tij, sa ngjitur me shtyllën shkon. Gurtova, né? Pode ser que
Olaoye. Deliu, sërish Olaoye. Mbrojtja e Tomori Largonali Nani, mundësia kundër sulmit, çoi me sa forca del përpara. Skuadra e Tomorit dal Nani për Olaoye, Olaoye vjen Olaoye me topin zotrim, Olaoye vonon shumë shaqe. Adetola, gjithja Adetola vjen kërsimi Olaoye.